Mirëmbrëma për gjithë zonja dhe zotërinj, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ këtu në News24 dhe thini shoqërinë time me kolegut Harbi Aliaj. Do të jemi me kolegen Senada Jaho, më parë ju njohim me titut kryesor. Varrimi minoritarit grek Konstantinos Katsifas që u ekzekutua nga forcat e Renea në Bularat shtyhet për një afat të pacaktuar. Krimet e rënda urdhëruan kryerjen e aktit të ekspertimit, ku foma do të qëndrojë në morg deri në pritje të rezultateve. 2 persona të maskuar sulmuan me molotov një zyrë turistike shqiptare në qendër të Athinës. Mediat greke ngren dyshime se ngjarja lidhet me vdekjen e 35 vjeçarit Konstantinos Katsifas në Bularat. Lulzim Basha paralajmëron se do të dalin në dritë skandale të reja të kësaj qeverie. Basha tha se Partia Demokratike do të vijojë të bojkotojë seancat plenare, pasi sipas tij janë të paktën 15 mandate të socialistëve që nuk legjitimohen me votë. 3 ditë nga tërheqja e tij, ish-ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka dalë ditën e sotme në krah të kryebashkiakut Erion Veliaj. Xhafaj u kërkoi qytetarëve të votojnë Veliaj në krye të Tiranës për të çuar përpara misionin e tij. Një foshnjë e pajet është gjetur sot në një kazan veturinash në qytetin e Lushnjës. Policia identifikoi nënën e foshnjës, një 32 vjeçare, nënë e 2 fëmijëve të tjerë, e cila jeton në kushte të vështira ekonomike. Italia është përfshirë nga moti i keq, ku si pasojë e erave të forta dhe shirave të rrëmbyer kanë humbur jetën 9 persona. Shkollat janë mbyllur në shumë qytete, ndërsa fluturimet nga aeroporti i Gjenovas janë pezulluar. Pentagoni dërgon 5200 trupa të armatosur në kufirin me Meksikën për të mbajtur nën kontroll situatën pas mbërritjes së karvanit të emigrantëve. Presidenti Trump tha se do të vendosen tenda për emigrantët që do të jenë në pritje të përgjigjes për azil. Skënderbeu rikthehet me prepotencë mposhtë Partizani në kryeqytet duke marrë kreun e klasifikimit pavarësisht rezultatit. Askush nga protagonistët nuk flet për titullin pasi kampionati është ende i gjatë. Ishin titujt kryesor, vijojmë gjërësish. Varrimi minoritarit grek Konstantinos Katsifas që u ekzekutua nga forcat Renea në Bularat shtyhet për një afat të pacaktuar. Krimet e rënda urdhëruan kryerjen e aktit të ekspertimit, ku foma në fakt do të qëndrojë në morg deri në pritje të rezultateve. Trupi i 35 vjeçarit minoritar Konstantinos Katsifas është transportuar nga morgu i Gjirokastrës drejt Tiranës për t'u nënshtruar ekspertizës mjekoligjore. Burime nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, që kanë marrë në dorë çështjen, shprehen se trupi i 35 vjeçarit do të qëndrojë në ruajtje deri në daljen e rezultateve të ekspertizës. Më herët, familjarët e Katsifas këmbgulën për një ekspertizë private me qëllim përcaktimin e shkakut të vdekjes së të afërmit të tyre, nën pretendimin se ai është qelluar në distancë të afërt nga forcat Renea. Në këtë mënyrë, varrimi minoritarit grek Katsifas, që u ekzekutua nga forcat Renea në Bularat, shtyhet për një afat të pacaktuar. Vendimi i Prokurorisë së Krimeve të Rënda ka për qëllim që të dalë akti dhe njëkohësisht edhe palët të realizojnë të drejtat e tyre duke qenë se ka kundërshtime. Ndërkaq edhe pse kanë kaluar vetëm 2 ditë nga vrasja e minoritarit grek në Bularat të Gjirokastrës, telefoni i Konstantinos Katsifas nuk është gjetur ende. Telefoni i viktimës mund të jap detaje dhe informacione të rëndësishme për të hedhur dritë mbi ngjarjen. Nëna e Konstantinos vijon të jetë në një gjendje të rënduar psikologjike pas vrasjes së djalit. Ndërkohë babai i 35 vjeçarit ka folur për herë të parë në media greke, duke rrëfyer se i biri donte të shpërndante në fshat frymën e tij patriotike, të frymëzuar nga ushtarët grek. Konstantinos ήταν εμπνευσμένος από τους στρατιώτες, Έλληνες στρατιώτες. Ai u frymëzua nga ushtarët grek që ranë këtu në Epir. U frymëzua aq thellë, saqë nuk ishte ndarë nga flamuri grek. Që kur erdhi ai, e ngriti flamurin grek në kodrën që ranë grekët. Katsifas qelloi ndaj policisë së shtetit ditën e diel dhe pas shumë orësh përplasjesh me armë, aksioni në fund përfundoi fatal për minoritarin, i cili u qellua nga forcat Renea, pavarësisht thirrjeve të përsëritura për t'u dorëzuar. News24 siguroi pamjet kur minoritari grek qellon ndaj policisë. Në pamjet e filmuara në mënyrë amatore, shihet 35 vjeçari i veshur me uniformë ushtarake dhe me një automatik në dorë, teksa qellon në drejtim të automjetit të policisë, që ndodhet në qendër të fshatit Bularat, ndërsa në rrugë ka kalimtar mes tyre dhe fëmijë. Kjo ngjarje ka shkaktuar reagime dhe kundërreagime nga të dyja shtetet, ndërsa gjua e përdorur për ngjarjen ka qenë e polarizuar si nga Tirana ashtu edhe nga Athina zyrtare.
Lulzim Basha akuzon kryeministrin Rama se po përdor politikisht ngjarjen kriminale në Bularat në një bashkëbisedim pikërisht me gazetarët. Basha paralajmëroi skandale të reja tek kësaj qeverie, ndërsa hodhi sërish akuza për tenderimin e monitorimit të sistemit fiskal. Për Lulzim Basha, ngjarja në Bularat të Gjirokastrës është një ngjarje kriminale, por që po kthehet në politike nga Edi Rama. Synimi i kryeministrit për kreun e Partisë Demokratike është tërheqja e vëmendjes dhe krijimi i ngjarjeve të cilat mund të çojnë deri në destabilizimin e rajonit. Është një ngjarje kriminale dhe duhet trajtuar si e tillë, është vetëm tregues i gjendjes ku ndodhet ai dhe qeverisja e tij, i cili nuk është në gjendje vetëm të përdor ngjarje të tilla kriminale për të zhvendosur vëmendjen, por dhe të prodhoj ngjarje dhe fenomene që mund të çojnë deri destabilizimit Shqipërinë dhe rajonin. Streha fundit e maskarallikut është nacionalizmi i shtirur. Për Lulzim Bashën, qeveria e Edi Ramës ka rënë dhe ka rreshtur së qeverisuri. Kreu i Partisë Demokratike paralajmëroi se ditët në vijim do të ketë skandale dhe arrestime të reja, si pjesë e dosjes numër 339. Tashmërisia nuk është më Vangjë Zhdako, por disa emra të rinj. Vangjë Zhdako do të arrestohet dhe do të përfundojë atje ku e ka vendin, së bashku me Elvis Roshin, me Gendaj, dhe nuk ka asnjë mundësi që as Tauland Balla, as Damian Gjiknuri, as Arben Ahmetaj, asnjë nga kupola socialiste që është përfshirë në këtë mega proces mafios të shitblerjes votës, t'i shpëtoj përgjegjësisë penale. Basha foli edhe për tenderin për monitorimin e sistemit fiskal. Ai tha se është paravendosur që para 2 vitesh në interes të vëllait të kryeministrit. Kreu i Partisë Demokratike paralajmëroi kompaninë në fjalë se do të jetë subjekt i ligjit antimafia sapo Partia Demokratike të vijë në pushtet. Për aferën korruptive të Olsi Ramës dhe me gjasa një shtetase të huaj me detyra zyrtare deri para pak kohësh në Shqipëri, shikoni vetëm një aspekt. Çmimi me të cilin e ka fituar në limitet e fondit limit. Drita e kuqe, indikatori treguesi kryesor se një prokurim, pra një tender është i korruptuar, është kur ai fitohet në kufit e çmimit limit. Basha rishprehu qëndrimin se pa dekriminalizimin e politikës, vendi nuk mund të hyjë në një rrjedhë normale. Presidenti Ilir Meta vlerëson rëndësinë e hetimeve transparente, shtëruese dhe shpreh bindjen e thellë se ngjarja në Bularat është një ngjarje izoluar, e cila nuk mund të zbe miqësinë shqiptaro-greke. Presidenti Meta vlerëson qëndrimet e ministres së kulturës së Greqisë lidhur me ngjarjen dhe ju bën apel të gjithëve të qëndrojnë larg përpjekjeve për të shfrytzuar këtë ngjarje për retorik nacionaliste e nevoja politike destruktive. Në të njëjtën kohë, presidenti Meta dënon si të papranueshme parullën e shfaqur dje në shkallët e stadiumit Selman Stërmasi gjatë ndeshjes Partizani Skënderbeu. Një parullë e tillë antisportive dhe raciste është edhe një fyerje për korifejt e futbollit shqiptar që nderuan fanellën e ekipit ton kombëtar, duke patur komsin greke, thot kreu i shtetit që nënvizon se këto ngjarje të izoluara duhet të na shërbejnë si një këmbën alarmi për të parandaluar dhe për të frenuar që në gjenez pasojat e gjuhës së urrëties mes popujve tanë. Bashkimi Evropian kërkon nga Shqipëria të mbrojë minoritetet dhe pakicat kombëtare, duke u referuar konflikteve të fundit mes Greqisë dhe Shqipërisë pas ngjarjeve në Bularat. Ambasadori i BE-s në Tiranë, Luigi Soreka, ka thënë se u takon të dy vendeve të zgjidhin. Soreka ka folur edhe për ndryshimet në krye të rendit, duke vlerësuar punën e ish-ministrit Xhafaj. Përplasjet në nivel diplomatik mes Shqipërisë dhe Greqisë pas vrasjes së 35 vjeçarit minoritar në Bularat të Gjirokastrës kanë sjellë reagimin e Bashkimit Evropian. Ambasadori i BE-s në Tiranë tha se mosmarrveshja duhet të zgjidhet nga të dy vendet, ndërkohë që apeloi Shqipërinë të mbrojë pakicat kombëtare dhe minoritetet. Marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Greqisë është një çështje dypalëshe. Është e rëndësishme për ne si Bashkim Evropian që të dy vendet të gjejnë një marrëveshje për rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s. Po ashtu është e rëndësishme që minoritetet dhe pakicat në Shqipëri të mbrohen. Nga qyteti i Fierit, ku ndodhej për inaugurimin e një biznesi social, prona e të cilit ishte sekuestruar pasi ishte përftuar nga të ardhura kriminale, diplomati i Bashkimit Evropian vlerësoi punën e ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, duke shpresuar që luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ta vijojë edhe ministri i ri.
Gjatë muajve të fundit, Ministria e Brendshme ka ndërmarrë disa veprime shumë të rëndësishme dhe në krye të tyre ka qenë Ministri Xhafaj, ndaj edhe vlerësimi ynë për Ministrin në Shiqart. Ne shpresojmë që Ministri i Ardhshëm dhe qeveria do të vazhdojnë luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në të gjithë vendin. Në fakt ne presim që kjo gjë të ndodhë pasi është në interes të gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Pak ditë më parë, presidenti Meta dekretoi shkarkimin e Fatmir Xhafajt nga posti i ministrit të Brendshëm, ndërkohë që pritet të shprehet me dekret për propozimin e kryeministrit Rama për emrin e Sandër Lleshit në krye të rendit. Ndonse me kërkesë të prokurorisë së krimeve të rënda, trupi ekstremistit grek Konstantinos Katsifas është transferuar nga morgu i Gjirokastrës në drejtim të Tiranës për ekzaminime të detajuara. Nga mjekësia ligjore e qendrore, drejtësia greke ndërhyn zyrtarisht në hetimin e çështjes. Motra e Katsifas dorëzoi pak më parë në prokurorinë greke kartën identitetit greke të viktimës, si shtetas grek dhe prokuroria e vendit fqinj ka urdhëruar transferimin e dosjes hetimore nga Janina në Athinë, si krimi kryer kundër një shtetasi greke madje shkallës së lartë. Me këtë veprim është hapur zyrtarisht dosja hetimore në Greqi për vdekjen e 35 vjeçarit, ndërsa vijojnë dëshmitë e familjarëve. Sulm me molotov në një zyrë turistike shqiptare në qendër të Athinës. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit, ndërsa mediat greke ngrenë dyshime se sulmi mund të lidhet me vdekjen e 35 vjeçarit Konstantinos Katsifas. Sipas informacioneve të para, autorët e hodhën molotovin në fasadën e dyqanit duke shkaktuar dëme të shumta materiale. Kompania shqiptare operon në fushën e linjave ndërkombëtare të autobusëve. Është momenti për të lidhur me kolegët tanë nga Zëri Amerikës në lidhje të drejt për drejt. Kam Keda Kostrecin. Keda, përshëndetje. Përshëndetje, Senada. Keda, presidenti Trump tha se do që t'i jap fund të drejtës përshtetësi amerikane falë lindjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë ka i parasysh me këtë dhe a ka të drejtën ta bëjë një gjë të tillë? Po, Senada, presidenti Trump e bëri publik një synim të tillë të tij në një intervistë që dha për një televizion amerikan këtu në Shtetet e Bashkuara, pjesës së cilës dolën sot. Ai tha se do që t'u mohoj shtetësinë fëmijëve të lindur në Shtetet e Bashkuara nga prindër që nuk janë shtetas amerikan apo që janë imigrantë të paligjshëm. Ne jemi vetmi vend në botë ku një person mund të vijë, të lindë një fëmijë dhe fëmia bëhet automatikisht qytetar amerikan me gjithë përfitimet e këtij statusi. Është qesharake, tha presidenti. Por shumë ekspertë thonë se presidenti nuk ka kompetenca ta ndryshojë politikën e shtetësisë në lindje, që është e sanksionuar me kushtetutë, dhe se nëse ai vepron, ka shumë gjasa që të përballet me sfida ligjore në gjykat. Presidenti Trump tha se këshilltari i tij ligjor e kishte informuar se nuk ka nevojë për një amendament kushtetues për një urdhër ekzekutiv që ai do që ta përdori për këtë qëllim. Amendamenti 14 i Kushtetutës amerikane thotë se të gjithë personat që lindin ose që marrin shtetësinë në Shtetet e Bashkuara dhe subjekt të këtij lloji jurisdiksioni janë qytetarë të Shteteve të Bashkuara dhe të shtetit amerikan ku banojnë. Ky amendament u miratua nga Kongresi në vitin 1866 pas luftës civile dhe u ratifikua nga 3/4 të shteteve në 1868. Me këtë amendament shfuqizohej një vendim i gjykatës së lartë, sipas të cilit pasardhësit e skleverëve nuk mund të bëheshin shtetas. Disa konservatorë këmbgulin se amendamenti kishte si synim vetëm të siguronte shtetësinë foshnjave të lindura në Shtetet e Bashkuara nga prindër që janë ligjërisht banor të përhershëm. Megjithse për momentin është e paqartë plotësisht se cilën kategori ka parasysh presidenti, ka ekspertë që thonë se ai mund t'i udhëzojë agjencitë përkatëse që të zbatojnë interpretimin për kategoritë e ndryshme dhe se gjykata e lartë nuk ka dhënë asnjë interpretim për fëmijët e imigrantëve të paligjshëm dhe turistëve apo vizitorëve. Plani presidenti Trump për t'i dhënë fund të kësaj politike i përshkallëzon edhe më tej përpjekjet e administratës së tij për ta bërë imigracionin një çështje madhore të fushatës para zgjedhjeve të 6 nëntorit për Kongresit. 2 javët e fundit, zoti Trump dhe aleatët e tij konservator kanë bërë paralajmërime për karavanin e imigrantëve nga Amerika Qendrore që po i afrohet Shteteve të Bashkuara, Senada.
Keda pas sulmit vdekje prurës në Pittsburgh dhe dërgimit pajisjeve bombë, ndërsa ka pasur thirrje për zbutjen e retorikës acaruese. Presidenti Trump ka fajsuar median për tonet e nxehta në vend, cilat janë fakt argumentat në këtë shkëmbim akuzash. Në valën e dërgimit të paketave shpërthyese, Senata, presidenti Trump fillimisht tha se duhej bashkim dhe solidarizim, por më pas ai fajsoi shtypin se po nxit zemërim në vend. Sipas tij, ky lloj zemërimi rezultoi në aktin e vrasjes në masë në sinagogë në Pittsburgh, si dhe në dërgimin e pakove bombë kritikëve të presidentit. Kundërshtarët politik të presidentit e fajsojnë atë për ndarjet e thella në shoqërinë amerikane që janë shkaktuar sipas tyre nga retorika e tij e ashpër kundër demokratëve të opozitës, imigrantëve të paligjshëm dhe atyre që kundërshtojnë politikat e tij. Pas vrasjes në masë të Pittsburgh, shumë vetë thanë se nuk duan që presidenti të shkojë për ngushëllim. Shtëpia e Bardhë thotë se është qesharake që të fajsohet presidenti, aq më tepër që autori ishte kundërshtar i tij. Por zërat kritik thonë se amplifikimi i frikës së atyre që mbështesin nacionalizmin e bardhë ka ndezur edhe më shumë antisemitizmin në vend. Presidenti u shpreh në një postim në Twitter se shtypi i lajmeve të rreme, që është armiku i vërtet i popullit, duhet heqë dorë nga armiqësia e hapur dhe e dukshme dhe të raportojë me saktësi dhe drejtësi. Disa orë para postimit, presidenti kishte thënë se lajmet e rreme po bëjnë gjithçka munden për të fajsuar republikanët, konservatorët dhe mua për ndarjet dhe urrëtitjen që ka ekzistuar për një kohë të gjatë në vendin tonë. Por janë lajmet e rreme sipas tij që shkaktojnë probleme shumë më tepër se sa ata mund ta marrin me mend. Javën e kaluar, ndërsa pakot bombë u dërguan me post disa personaliteteve të njohura demokrate, disa komentatorë konservatorë në stacione radioje, televizione, lanë të kuptohet se ky mund të ishte një operacion i sajuar, kryer nga kundërshtar të majtë të presidentit në përpjekje për ta fajsuar atë dhe për të siguruar mbështetje në zgjedhjet e 6 nëntorit. Por agjentët federal arrestuan një përkrahës të zotit Trump dhe akuzuan atë si autorin e dërgimit të këtyre pakove. Demokratët e kanë fajsuar presidentin se po ndes tensionet dhe se fjalët e tij tingëllojnë të zbrasta në dritën e deklaratave të tjera që ai ka bërë, një pretendim që Shtëpia e Bardhë, Senata, vazhdon të këmbgul se nuk është diçka që e ka bërë presidenti, pra që i takon presidentit. Keda, unë të falenderoj për gjitha këto informacione që përcolle, të urojmë punë të mbartë dhe stafit atje. 8 muaj nga zgjedhjet lokale, Fatmir Gjafaj ka nisur fushatën në mbështetje të kandidaturës së Erion Veliajt. Në takimin me banorët e njësisë nr. 10, Gjafaj tha se Veliaj mori postin drejtues për punën jo thjesht për të qëndruar në karrigen e drejtuesit. Nga ana e tij, kryebashkiaku kërkoi votën e qytetarëve në zgjedhjet e ardhshme. Pas dorëheqjes 3 ditë më parë si ministri i brendshëm, Fatmir Gjafaj ka dalë në publik në krah të djathtë të kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj. Në dëgjesën me banorët e njësisë 10 për buxhetin e vitit 2019, Gjafaj nuk foli për investimet, por kërkoi mbështetjen për Erion Veliajin në zgjedhjet e ardhshme lokale. Takimin Fatmir Gjafaj e shfrytëzoi për të thënë fjalën e tij për karrieristët në politikë e parti. Ka njerëz që ulen në një karrige dhe janë të kënaqur që kanë kapur një karrige. Ka njerëz që marrin një pushtet dhe janë të lumtur që janë të pushtetshëm. Ka njerëz që vinë për të shërbyer, që kanë një mision dhe që duan të lënë një gjurmë përmes mundësisë që u jep pushteti. Dhe ky është Erion Veliaj. Erion Veliaj hyri për një mision dhe është me punën, me rezultatet, me atë çfarë ka bërë, është duke kërkuar një mandat të dytë, jo për të vazhduar për të qëndruar në atë karrige, po për të shërbyer dhe për ta çuar përpara këtë mision. Por gjëja më e mirë e tij është puna. Vetkreu i bashkisë u kërkoi qytetarëve që në garën e ardhshme zgjedhore të mbështesin masivisht Partinë Socialiste për të fijuar punën me të njëjtin ritëm të lartë, ndërkohë që vlerësoi maksimalisht figurën e Fatmir Gjafajt. Kur Fatmir mori detyrën, edhe thash, tani që Fatmir u bë ministri i brendshëm, shpëtova. Nuk do më thot më për gjërat e lagjes, për çdo cep, për çdo poçë të djegur, për çdo investim që duhet bërë. Në fakt doli që ishte pa vërtet. Sepse njeriu që i bën gjërat me zemër nuk gjen punën e radhës si alibi për të lënë një punë tjetër.
Edhe jo vetëm që nuk i la pas dore gjërat e njësisë, po ushtuan. Se si ministri i Brendshëm kishte edhe më shumë informacion, ku ishte prishur diçka, ku kishte një defekt, ku duhej një ndërhyrje, ku duhej një asfalt, ku duhej një sinjalistik. Ka qenë një bekim, edhe një kënaqësi Fatmir. Gjithë bashkëpunimi në Ministrinë e Brendshme. Velia i tha se të majtët ka nevojë për shumicën në Këshillin Bashkiak, ashtu si dhe në parlament. Komisioni i Ligjeve miratoi 2 kandidaturat e Partisë Socialiste për anëtarët KQZ-s, ndërkohë që opozita nuk ka depozituar ende asnjë propozim. Megjithëse dhanë votën në mbështetje të propozimeve, socialistët Bashkim Fino dhe Alket Hyseni shkëmbyen replika me kandidatin Bledar Skënderi. Kryedemokrati Basha akuzoi mazhorancën socialiste se po uzurpuan komisionin e zgjedhjeve, ndërkohë tha se Partia Demokratike nuk do të bëhet pjesë e kësaj historie. Edhe pse afati përfundimtar për të dorëzuar 2 kandidaturat për anëtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është data 11 nëntor, dhe kur mbeten 8 muaj nga zgjedhjet lokale, opozita nuk ka depozituar në kuvend asnjë propozim. Në këto momente, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përbëhet nga 3 anëtar, Denar Biba dhe Edlira Jorgaqi të Partisë Socialiste dhe kryetari Klement Zguri i opozitës. Ndërkohë që në mbledhjen e Komisionit Parlamentar të Ligjeve, u miratuan 2 kandidaturat e socialistëve, Bledar Skënderi dhe Rezarta Bitri. Nuk di nëse partitë e tjera, grupet e tjera parlamentare duket kanë vendosur ndoshta të mos e ushtrojnë të drejtën e ofruar nga neni 14 kodit zgjedhor, por sigurisht kjo është një çështje e cila u përket tërësisht grupeve tjera parlamentare. Por mbledhja e kësaj të martej në Komisionin e Ligjeve nuk kaloi pa replika mes anëtarëve socialistë të komisionit dhe kandidatit të përposuar nga vetë PS, Bledar Skënderi. Ishte Bashkim Fino që pyeti Skënderin, që deri para pak kohësh ka qenë pjesë e KQZ-s, se përse u vendos regjistrimi i opozitës në zgjedhjet e 2017-s, kur afati ligjor kishte kaluar. Si ka mundësi që regjistruat subjektin politik PD jashtë afatit për zgjedhjet e vitit 2017? Do më bët një shkelje ligjore, ndërkohë që kërkoni një mandat të plot. Në bazë të kodit zgjedhor, çdo kandidat për deputet ka pasur të drejtën e ankimit kundër vendimit të KQZ-s. Kundër vendimit ton nuk është bërë asnjë ankim as nga subjektet zgjedhore, as nga kandidat për deputet, kështu që unë mendoj që procedura ka qenë e saktë. E dyta, dhe ç'është më e rëndësishme, ne kemi si mision garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në Republikën e Shqipërisë. Dhe ky qëllim prevalon mbi çdo rregull apo normë të vogël të shkruar. Të njëjtin interes pati dhe socialisti tjetër Alket Hyseni, i cili kërkoi të dinte më shumë se përse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka hetuar mbi financimin e partive në fushat, edhe pse ka pasur një rezolut të kuvendit për hetim nga ana e KQZ-s. Ku e ndani këtë momentin, këtë vijin e holl mes drejtës morale për të shkelur në një normë në një rast caktuar apo për ta harruar në një normë, sado rregull i vogël apo normë e vogël? Është kompetencë e prokurorisë në Republikën e Shqipërisë që të kryejë hetimen kur ka shkelje. Ne kemi bërë evident fakte dhe në seanca publike edhe me shkresa zyrtare, kështu që ne jemi në rregull, kemi bërë detyrën tonë si institucion. Votimin e 2 kandidaturave të Partisë Socialiste për anëtar të KQZ-s, kryetari demokrat Lulzim Basha e konsideroi uzurpim të këtij institucioni nga mazhoranca. Vetë aprovimi 2 kandidaturave nga Partia Socialiste përbën një shkelje të ligjit. Partia Socialiste nuk ka drejt në kuadrin aktual ligjor të propozojë 2 kandidatura, por ka uzurpuar një kandidaturë të opozitës, që është një shenjë e asaj që kemi thënë degradimi total të pushtetit. Pra është kapje e paligjshme e KQZ-s dhe natyrisht që opozita nuk mund e nuk do të bëhet pjesë e kësaj. Pavarësisht debatit, kandidaturat për anëtar të KQZ-s do të kalojnë për votim në seancë plenare. E pas miratimit në kuvend, KQZ do të ketë numrin e nevojshëm prej 5 anëtarësh për të vjuar punën në përgatitjen e zgjedhjeve të ardhshme, edhe nëse opozita nuk plotson vendet që i takojnë asaj me ligj. Prokurori që drejtoi grupin e hetimit për çështjen Gërdeci Sokol Stojani i doli këtë të martë në seancën dëgjimore përpara Komisionit Pavarur të Kualifikimit. Nga hetimi i thelluar administrativ i kryer nga KPK, prokurori i karrierës rezultoi pa probleme në të 3 shtyllat e vettingut. Sokol Stojani, prokurori që drejtoi grupin e hetimit për çështjen Gërdeci, ku asokohej i pandehur rumore dhe ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu, doli këtë të martë në seancë dëgjimore publike përpara institucioneve të vettingut. Nga hetimi i thelluar administrativ i kryer nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit, prokurori i karrierës rezultoi pa probleme në të 3 shtyllat e kontrollit.
Relatoria e çështjes Tase LDKPI konfirmonte se subjekti i rivlerësimit ka bërë deklarim të saktë në përputhje me ligjin, ka burime financiare për të justifikuar pasurinë dhe nuk gjendet në situatën e konfliktit të interesit. Si pasuri të Stojanit u listua një apartament i blerë në vitin 2002 me kredi, si dhe një automjet me vlerë 4.000 euro. Në sitën e kontrollit të trefisht kanë kaluar edhe familjarët e prokurorit, të cilët gjithashtu e kanë justifikuar pasurinë me burime të ligjshme. Drejtoria e sigurimit të informacionit të klasifikuar konfirmonte përshtatshmërinë e Stojanit në detyrë, për shkak se nuk ishin gjetur lidhje të tij me eksponent të krimit të organizuar. Në shtyllën e aftësive profesionale, prokurori kishte marrë vlerësime pozitive, ndërsa në emër të tij ishin paraqitur 7 ankesa, njëra prej të cilave nga ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu. Asnjëra prej ankesave nuk ishte gjetur bazë ligjore. Pasi u njoh me gjetjet e komisionit, prokurori Stojani kërkoi konfirmimin në detyrë. Vendimi për të pritet të shpallet të mërkurën e 31 tetorit. Një foshnjë e pajet është gjetur e braktisur në një kosh mbeturinash në Lushnjë. Foshnja e sapolindur është gjetur nga disa fëmijë ndasak që kontrollonin për kanashe, ndërkohë policia po punon për zbardhjen e ngjarjes. Një foshnjë e pajet është gjetur e braktisur mëngjesin e kësaj të martë në një kosh mbeturinash në Lushnjë. Foshnja rreth 7 muajshe e sapo lindur është gjetur nga disa fëmijë ndacak, të cilët kontrollonin në koshat e mbeturinave për kanaçe. Foshnja e seksit femër dyshohet se është braktisur nga ëma 32 vjeçare, e cila e kishte lindur vetëm 2 ditë më parë. Menjëherë është njoftuar policia dhe në vendngjarje ka mbërritur edhe ambulanca, me të cilën është bërë edhe heqja e trupit të foshnjës nga koshi dhe është dërguar në morg për ekzaminimin e mëtejshëm. Policia e Lushnjës ka shoqëruar në komisariat nënën 32 vjeçare Almanexha. Gjendja tepër e vështirë ekonomike dyshohet se ka çuar 32 vjeçaren të braktisë fëmijën e porsalindur. Almanexha po merret në pyetje në policinë e Lushnjës për sqarimin e plotë të ngjarjes. Kisha franceskane në qytetin e Shkodrës pas grabitjes një natë më parë nga shtetasi 26 vjeçar ka bërë një gest të rrallë duke i kushtuar një lutje plaçkitësit për të gjetur rrugën e të vërtetës. Ndiqni ngjarjen e pazakontë. Të lutem pader, mos thirr policin, emri im është Kristian. Kaq dëgjoj pader Aleksandër Tanushi nga 26 vjeçari i cili grabiti vetëm 7.000 lekë të vjetra, nga arka e kontributeve të besimtarëve në kishën franceskane në Shkodër. Pader Tanushi hyri mbrëmjen e djeshme brenda kishës si frikësuar, pa e ditur se do përballej me grabitsin, pasi roja e lajmëroi për situatën. Kur kam hap kishën, personi ka ardhur në mua më njëherë, tham ashtu ka kërku mëshirë, kam bisedu shumë shkurt me të, është prezentuar dhe me një emër që sipas mediave është emri origjinal i tina, i personit. Po, kisha një farë, tham ashtu si frike, sepse nuk e dija se kush është pas tina dhe ka dhe tjerë, dhe mos ka ndonjë mjet të rënd, apo ndonjë armë në dorën tjetër. Personin kur se kam pa. Sot pader Tanushi u lut herët në mëngjes që djaloshi të gjejë rrugën e vërtet, duke thënë se kisha e ka falur, dhe shpreson të atakoj sërish në kish, por këtë radhë duke u lutur si besimtar. Shpresoj që në tarmen të atakoj në kish, jo për rast të tilla, por për rast të lutje. Gjithsesi kisha fal, kisha gjithmonë ka me fal, sot jam lut në mënyrë të veçantë për të, dhe për gjithë personat të cilët në mendjen e tyre mendojnë një veprim tillë me bane për kisha, xhamia, po dhe pa marrë parasysh në pronat huaja familjare, që mos ndodhen gjëra të tilla. Në këtë moment është vërtet me dhënë mesazh paqe. Pas aktit vandal, Kristian Ara përfundoi në pranga dhe akuzohet për vjedhje. Ai kishte dëmtuar edhe disa objekte fetare gjatë grabitjes. Policia njoftoi se 26 vjeçari kishte edhe precedent të mëparshëm penal për vjedhje. 2 turiste të huaj janë shpëtuar nga policia pas ishin bllokuar në bjeshkët e Kaprës në zonën e Thethit. Pas 8 orësh kërkime nga banorët e zonës dhe policia, turistët u gjetën në shëndoshje mirë në majën e Jezercës. Shpëtohen 2 turistë të huaj në Theth, të cilët kishin mbetur të bllokuar në bjeshkët e Kaprës. Në orët e pasdites së të hënës, policia ka marrë njoftimi se në afërsi të bjeshkëve të Kaprës, 2 turist me inicialet SC 27 vjeç nga Hollanda dhe CS 33 vjeç nga Irlanda e Veriut kanë ngatruar rrugën për të dalë në qafën e Valbonës dhe kanë dalë në vendin e quajtur qafa e Pejës. Pas 8 orë kërkimesh nga policia dhe banorët e zonës u bë e mundur gjetja e 2 turistëve në vendin e quajtur Maja i Jezercës, në një zonë të thepisur malore dhe me rrezik për jetën e tyre.
Policia ka bërë transportimin e turistëve për në theth, të cilët janë në gjendje të mirë shëndetësore. Reshjet e shiut kanë përfshirë pothuajse të gjithë territorin në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme, në Vlorë, në Fier dhe në Durrës disa rrugë janë përmbytur, derisa lundrimet në det janë pezulluar përkohësisht. Reshjet të shumta shiut të cilat priteshin këtë fillim jave kanë shkaktuar një sër problemesh në trafikun rrugor dhe ato detar. Rrugë të ndryshme janë mbuluar nga ujë, duke e bërë të vështirë lëvizjen e automjeteve. Një ndër zonat më problematike me prezencë ujë është paraqitur në Vlorë pikërisht në ujin e ftohtë. Trafiku detar ka qenë i paralizuar, ku tragete dhe të gjitha mjetet e peshkimit dhe transportit të madrave nuk kanë mundur të lëvizin. Kanë mjaftuar rreth 60 minuta reshje dhe disa akse rrugore në Fier janë bllokuar nga uji. Një pjesë e rrugëve në qendër të qytetit, por edhe ato hyrëse dhe dalse janë përmbytur pas reshjeve me intensitet të madh. Punonjës të ndërmarrjes së shërbimeve publike dhe ujësjelljes kanalizimeve kanë bërë të mundur normalizimin e situatës. Moti i keq ka përfshirë edhe Durrësin, ku era e fortë mes tuhijetare ka penguar mjetet lundruese. Lundrimi i trageteve u pezullua në të dy brigjet e Adriatikut, në Bari dhe Durrës mbrëmjen e shkuar, ndërsa era pezulloi tërësisht punën në port dhe lundrimin e mjeteve të tonazhit të mesëm dhe të vogël. Nga reshjet e shiut ka pasur edhe vështirësi në qarkullimin e makinave dhe këmbësorëve në rrugë. Nga sikusht ndalur në turin e dëgjesave publike, Kryeministri Edi Rama ka lajmëruar riprojektim të aeroportit të Kukësit që sipas tij do të jetë gati për fluturim vjeshtën e ardhshme. Ndërkohë Rama është përballur me ankesat shumta të qytetarëve në sallë, kryesisht minatorë që i kanë kërkuar atij rritje të pensioneve pasi jeta dhe sëmundjet janë bërë të papërballueshme. Ndërkohë jashtë sallës, ku mbahej aktiviteti, qytetarët të Hasit protestuan me flamuj dhe parolla kundër qeverisë dhe taksës së rrugës së Kombit. Gjatë dëgjesës publike me banorët e Hasit, Kryeministri Edi Rama ka lajmëruar nisjen e punës që parashikon rikonceptimin e aeroportit Kukësit, i cili sipas kryeministrit do të jetë gati për fluturimin e parë në shtator të 2019-s. Do duhet të ketë një pistë më të gjatë, do duhet të ketë një terminal modern, jo atë kioskën që ka aty. Fundi dhjetori, fillim janari, besoj do të përfundojë konkretizimi i kontratës. Ma hamendja që deri në fillim vjeshtën e ardhshme do kemi fluturimet në Kukës. Dhënia e mikrofonit qytetarëve në sallë e ka përballur kryeministrin me ankesa të shumta, kryesisht të minatorëve që kanë dëshmuar se me pensionin minimal nuk përballojnë as shërbimet më bazike. Jam me pluna dhe më zë flas. Ban një pension qesharak 156.000 lekë që mund nuk kam dalin ilaçe. Ja ku i kam mjek, trajtohem me 3 parë ilaçe. Si me të pas që më pagu për para me 150.000 lekë. E kam shri jetën time në minjerë, mbi 24 vjetë, e vitet puna tana, ditë e natë pa djelin më sy, të marrësh një pension që s'muni përballoj me ilaçe, sepse kam plura në moshri. U kape 850 dhe 200 mishi, nuk kape se kap dot, se kap se s'den, sepse s'del as me millin. Ne mbajtëm angazhimet që kishim në mandatin e parë lidhur me minatorët. Mos të harrojmë këtë gjë, se duket sikur minatorët trajtohen njësoj si trajtoheshin më përpara. Kjo s'është e vërtetë. Rama është pyetur dhe për statusin e minatorit, një premtim i të gjitha qeverive të pas 90-s. Ne po bëjmë një draft ligj që ka Europa, një status për gjithë këto profesionet vështira, do ta çojmë në parlament, besoj, brenda nëndorit, edhe do t'i japim një drejtim kësaj çështje në mënyrë definitive brenda mundësive që kemi, por dhe duke respektu sakrificat dhe punën. Si në çdo dalje publike, shefi i qeverisë ka treguar dhe anën e tij të humorit dhe ironisë me bashkëbiseduesit në sallë. Kjo edhe kur i është kërkuar llogari, se përse paratë e bebeve nuk ndahen prej 2 vitesh, ndërsa premtohen shpërblime të reja që nisin nga 400.000 lekë për lindje fëmije. Ministria jote nuk ka lëkujdu që 2 vjet 50.000 lekë, unë nuk jam i ri. Po bëre 1.200.000. 1.200.000. Sigur të kthesh edhe herë në minjerë edhe bëje një shpërthim atje, ishin zgjidhur gjithë problemet. Vizita e kryeministrit Edi Rama në Has është pritur me një protestë të qytetarëve.
të cilët janë tubuar jashtë aktivitetit ku ndodhej shefi i qeverisë, me pankarta dhe flamuj kombëtar dhe të Partisë Demokratike. Qytetarët kanë hedhur parrudha kundër kryeministrit, qeverisë dhe taksës së rrugës së Kombit. Për vitin që vjen, qeveria ka planifikuar të japë me koncesion autostradën Tiranë-Durrës me një vlerë që arrin rreth 385 milionë euro. Është parashikuar që në këtë vlerë të përfshihet ndërtimi, operimi dhe mirëmbajtja e saj. Por ky nuk do të jetë koncesioni vetëm pasi në projekt buxhetin e vitit 2019 qeveria ka parashikuar edhe 2 aeroporte, si dhe disa akse kombëtare, shkolla dhe spitale. Vitin e ardhshëm, qeveria ka parashikuar të jap me koncesion 5 akse kombëtare mes të cilave dhe autostradën Tiranë-Durrës. Në projekt buxhetin e vitit 2019 vihet re se projekti për këtë segment rrugor ka vlerën e 385 milionë eurove dhe do të përfshijë ndërtimin dhe mirëmbajtjen e autostradës. Tiranë-Durrës prej 30 kilometrash e gjatë, që për nga parametrat nuk mund të quhet autostradë, sipas qeverisë kërkon financime serioze për rehabilitimin e plot të saj dhe mirëmbajtjen. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri shpeshherë ka bërë publike faktin se nevoja për investime në këtë aks është shumë më e madhe se sa mundëson buxheti i shtetit, ndaj dhe projekt buxhetin e ri është parashikuar dhënia me koncesion e saj. Rruga Tiranë-Durrës shpesh ka qenë problematike, kryesisht në dimër. Vetëm në 2 vitet e fundit, segmenti Tiranë-Kashar është përmbytur disa herë duke sjellë dëme serioze për bizneset, ndërkohë që ndërhyrjet për riparimin dhe mirëmbajtjen e kësaj autostrade nga ana e autoritetit rrugor shqiptar kanë qenë të pakta. E fundit ishte ajo qershorit të këtij viti, ku u bën disa arnime me asfalt të pjesëve të dëmtuara të rrugës. Duke qenë se aksi Tiranë-Durrës lidh kryeqytetin me jugun e vendit, rritja e vazhdueshme e trafikut sjell nevojën jo vetëm për mirëmbajtjen e saj, por edhe zgjerimin me më shumë korsi. Ndërkohë, ky nuk do të jetë koncesioni vetëm i parashikuar për rrugët kombëtare në projekt buxhetin e vitit 2019. Pritet që t'i jepen privatit për ndërtim, operim dhe mirëmbajtje, edhe 4 akset e tjera rrugore nacionale, Milot-Ballrem, Orikum-Himar, Tiranë-Thuman-Vor dhe projekti për autostradën Kashar-Rogozhin. Qeveria shqiptare ka planifikuar të nënshkruajë edhe 2 kontrata të reja koncesionare aeroportuale. Kontrata e koncesionit për aeroportin e Vlorës parashikohet me 110 milionë euro dhe aeroporti i Kukësit me një vlerë rreth 5 milionë euro. Po kështu vitin e ardhshëm është parashikuar të nënshkruhen me PPP, edhe ndërtimi i shkollave të reja në Tiranë dhe Spitali Rajonal i Fierit. Të gjitha këto koncesione kapin në total vlerën e 2 miliardë eurove. Partia Demokratike denoncon tenderin prej 15 milionë euro dhënë një kompanie kroate për kontrollin e faturimit biznesit. Sipas deputetëve Jorita Tabaku dhe Endri Hasa, me sistemin e ri të kontrollit të faturimit, të gjithë bizneseve do të kërkohet ndrimi i kasave ekzistuese me treja. Reagon menjëherë Ministri Ahmetaj, sipas të cilit sistemi i ri do të thotë 0 kosto për biznesin. Partia Demokratike ka denoncuar tenderin e zhvilluar për kontrollin e faturimit biznesit, ku është shpallur fituese një kompani kroate. Sipas deputetes Jorita Tabaku, kompania kroate u shpall fituese e tenderit për 15 milionë eurosh në një garë fasad dhe me kritere korruptive. Në një deklarat për mediat, së bashku me deputetin demokrat Endri Hasa, Tabaku tha se fituesi ishte përcaktuar paraprakisht nga qeveria. Tenderi korruptiv me fitues të paracaktuar është thjesht vazhdim i skandalit që ne denoncuam 3 vite më parë për dhënien me koncesion të sistemit të TVSH-s, që siç rezultoi ishte me një kompani kineze offshore e lidhur me vllain e kryeministrit Rama. Deputeti Hasa shkon mëtej me akuzat duke thënë se 15 milion eurot janë vetëm maja e icebergut, pasi sistemi i monitorimit dhe faturimit biznesit sheh kosto të tjera të rënda. Monopoli korruptiv i Edi Ramës do të hedhë në kosh 140.000 kasat fiskale ekzistuese dhe çdo biznes në Shqipëri do të detyrohet të paguajë të paktën 600 deri në 1.000 euro për sistemin e ri që do të kërkojnë kroatët e Edi Ramës. Sipas PD, ky projekt do të cënojë konkurrencën e lirë, do të vrasë vendet e punës dhe do të çojë drejt falimentimit mira biznese. Partia Demokratike ka paralajmëruar se me paketën antimafia çdo tender, koncesion apo licencë korruptive do të anulohet, pasuri do të sekuestrohen dhe parat do të kthehen në shërbim të qytetarëve. Përkundër deklaratave të opozitës, ministri i Financave Arben Ahmetaj thotë se sistemi i ri i monitorimit të transaksioneve të biznesit
nuk do të ketë asnjë kosto shtesë për biznesin. Sipas tij, sistemi i ri do të ulë kostot e rënda të trashëguara nga koha kur shqupi, imponoi kasa me kosto të paktën 300 euro vetëm për instalimin. Ahmetaj në reagimin e tij thotë se është ndjekur procedura e hapur dhe më transparentja në ligjin e prokurimit publik. Po kështu kreu i financave hedh poshtë akuzën e Partisë Demokratike, duke thënë se nuk ka koncesion dhe se sistemi administrohet nga administrata tatimore. Punojësit e policisë që kanë më shumë se 5 vite në gradën ekzistuese tashmë mund të konkurojnë për të arritur atë pa qenë e nevojshme që të shkojnë në gjykatën administrative. Me anë të një urdhri të drejtorit përgjithshëm të policisë në datat 7 dhe 12 nëntor do të mbahet konkursi për gradën komisar dhe kryekomisar. Së shpejti do të shpallet data për konkurime edhe për gradën drejtues. Punojësit e policisë që kanë më shumë se 5 vite në gradën ekzistuese tashmë mund të konkurojnë për të arritur atë pa qenë e nevojshme të shkojnë në gjykatë administrative. Me anë të një urdhri të drejtorit të përgjithshëm të policisë Ardi Veliu, që mban datën 29 tetor 2018 është hapur gara për gradën komisar e kryekomisar dhe së shpejti dhe për gradën drejtues. Prej vitit 2012 nuk është hapur konkurs për këto grada në Akademinë e Policisë, duke detyruar kështu që të gjithë policët që i plotësonin kriteret, duke u drejtuar gjykatës e cila u jepte automatikisht gradën më të lartë. Testi me shkrim për të fituar gradën komisar dhe kryekomisar do të zhvillohet në Akademinë e Policisë në orën 07:30 në datat 7 dhe 12 nëntor. Çdo drejtori policie dhe komisariat është e detyruar të njoftojë gjithë kandidatët që plotësojnë kriteret. Kandidatët duhet të paraqiten ditën e konkurimit me kartën e identitetit dhe me mjetin identifikues si punonjës policie. Rezultatet e konkurimit dalin brenda ditës dhe i gjithë procesi monitorohet nga Aida Hajna, zëvendës drejtoresha e përgjithshme e policisë. E njëjta procedurë do të zgjidhet edhe për gradën drejtues, por data e konkurimit ende nuk është përcaktuar. Dokumentat arkivor tashmë mund të merren online përmes aplikacionit novator të prezantuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave. Studiuesit mund të porosisin nga çdo vend i botës në çdo orë të ditës dokumentat që ju duhen dhe pasi të kryejnë pagesën përkatëse do të mund t'i marrin brenda 1 deri në 5 ditë. Përmes aplikacionit novator, studiuesit mund të porosisin nga çdo vend i botës në çdo orë të ditës dokumentet arkivore që ju duhen dhe pasi të kryen pagesën përkatëse, do të mund t'i marrin brenda 1 deri 5 ditë. Arkivat online është moduli që u prezantua gjatë një aktiviteti të zhvilluar me studiues e studentë të Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë, sepse janë pikërisht studiuesit që janë student, pedagog, akademike e kërkues, të cilëve u shërben më shumë ky modul. Drejtori i përgjithshëm i arkivave, Ardit Bido, prezantoi modulin duke bërë edhe blerjen e parë online të kopjeve të dokumenteve. Çfarëdo që kërkohet, ajo skanohet dhe i jepet studiuesit. Çmimet janë ulur gradualisht në arkiv, sot është 20 lek një flet dokumenti për të skanuar, për të marrë kopje digjitale, 30 lek për të marrë fotokopje. Për efekt të temës së tyre të diplomës, për efekt të temës së master, ne jemi duke punuar me universitetet private në mënyrë që të bëjmë përjashtime, që do thotë nëse studentët e një departamenti kanë periudhën e temës së diplomës, ata do të mundet që t'i marrin falas dokumentet deri në një nivel caktuar dokumentesh. E pranishme në këtë prezantim, zëvendës kryeministre Senida Mesi theksoi se shërbimi më i shpejt i çdo qytetari është një prioritet i qeverisë shqiptare. Prezenca jonë këtu tregojnë që bashkëpunimi vetëm sa ka filluar dhe do donim një bashkëpunim dhe tjetër, më të theksojë lidhje dhe me politikat tona, me qëllim që analizat e juaja, kërkimi juaj shkencor të jetë një vlerë të shtuar për vendimarrjen politike, qendrore apo dhe lokale. Module të ngjashme ka në vendet më të zhvilluara botërore, si Britania e Madhe, Franca apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Historia e Tomit Arushit të robëruar në Kafaz që bën çmos të rifitoj lirinë ndërtohet mbi aventurat e situata sa të këndshme që dhe të papritura në librin më të ri të autores Rovena Rozhani. Tek lëndina e arushve përcillet edhe mesazhi për dashurinë ndaj kafshëve dhe ndjenjës së mbrojtjes së tyre. Historia e Tomit Arushit të robëruar në Kafaz që bën çmos të fitoj lirinë vjen përmes rrëfimit të autores Rovena Rozhani në librin e saj më të ri, Lëndina e Arushëve. Frymëzimi ka
ardhur nga jeta, ka ardhur nga puna ime përditshme, duke hasur në një fenomen të arrinjve në robëri, duke punuar dhe duke qenë shumë afër këtij fenomeni. Pas një vizite në pyllën e arrinjve në Prishtinë, bashkë me një ekip gazetarësh, filluan ngacmimet e para dhe historia e Tomit, që në fakt ka qenë një nga arushët i cilësuesi arushi më i trishtuar në botë, i vlerësuar nga mediat e huaja. Dhe kështu del nga dalë u ngjizën detajet, informacioni, mori rrugë frymëzimi dhe historia erdhi. Një familje arushësh bie prej disa njerëzve që për qëllime fitimi duan t'i mbajnë të mbyllur në kafaz. Historia e Tomit ndërtohet mbi aventurat, situata sa të këndshme aq edhe të papritura, por me një mesazh të fortë për dashurinë ndaj kafshëve dhe ndjenjës së mbrojtjes së tyre. Kam një mesazh për të gjithë fëmijët që të kujdesen për kafshët dhe të mos merren me lojra elektronike dhe të studojnë librit. Ti si u ndjeve në lëkurën e këtij personazhi? Unë ndjeva shumë i gëzuar, por njëkohësisht dhe i dhimbshur, sepse vetë pjesa që ishte diq mamaja dhe djali e përjetoi shumë, djali i ri, edhe prandaj e përjetova shumë. Në një kohë që fëmijët janë të tërhequr nga teknologjia, autorët debutuesit, gjithnjë më tepër po përpiqen të afrojnë fëmijët te libri. Jemi fokusuar të fëmijët sepse gjykojmë që ata janë pjesa më e bukur dhe që kanë akoma më shumë nevojë për të patur krijimtarinë dhe letërsinë artistike. Misioni i këtij librit ky është, nëpërmjet një historie, nëpërmjet emocionit, të shkojë tek fëmijët dhe pastaj janë fëmijët që ndikojnë në mënyrë më fantastike të mundshme tek të rriturit. Te lëndina e arushëve, edhe prindërit do të gjejnë informacione lidhur me arinjt e murmë. Bëritëm në fund, zonja dhe zotrinj. Përpara se të ndajemi, ne ju rikujtojmë se për çdo lajm ju mund të klikoni gjithmonë në balkanweb.com, aty lajmet i keni në kohë reale, gjithashtu mund të shfletoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare dhe të shikoni live në çdo moment News 24. Mirupafshim. Natë mirë.